që festivali i K4net është një festival në të gjithë Evropën që cilësohet më i gjati, por që çmendur do të raditet Isfati në performancë? Është i treti. I treti. Po, numri 3. A është numri më fat? Shumë fish emocion mal. Është bash më hiç fat. Më i keqër. E po ndoshta prej tash do të jetë mal. Mal tregon na pak çfarë zhandri do të jetë konga, sepse me siguri janë kurioztar njerëz me ditë çka përfaqëson mal. Sa rreth ka thënë diçka. Kur e kam pyet malin pak para disa dite. Mos i kallzu sekretet shumë. Jo. Çfarë zhandri ani haj të trego. Çfarë zhandri është mal? Që çfarë përgjigjem dha? Çfarë zhandri është mal? As vetë se di përbes. Përbes nuk e di sa zhandri është. Kur e kum bo kong, nuk on shumë e thjesht, u kom vish melodi me piano. Okay. Po tani e menoj isha do më dhonë, okej, okay, qësa po du me qunë në Eurovision? E kisha një, një regull, ashtu të vetja ja vnuva, që okej, okay, që kjo ka me kom për Eurovision? Qfar kong jenë për Eurovision? Jenë big, do më dhonë kong gjithë jenë big, po. Ashtu. E thash okej, okay, pe bëj pak ma interesant. Edhe tani shkoj isha tu e rritu, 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 edhe e ngut edhe ju dy, edhe vetë që në rritu, edhe që po shkon të rritu. Po, edhe që po shkon të rritu. Edhe që ajo kon ideja, me shku të bo halo ma big, gjdo herë so... E konga ishte e çmendur, si vetë titulli. Unë po shpresoj që kam e qenë zjarrat natë me datën 19, edhe kena me të përcjell, kena me shpresu që me fitu. Ka shumë pjesëmarrës të elitave të ndryshme, por do më thonë, unë e të njoh paka shumë edhe e di që asë nuk e kemë ndu konkurencën fare, asë ashtu, asë ashtu. Po, një emër nga Kosova, edhe për tregun Kosovar, Majrët Kuciri, nga Doli, nuk ka këndu më herët, cilat ishin pritshmërit ndoshta edhe komentet e shoqënis, njerëzve që të njojnë malë, qysh në fik, për shembull. No, të kërkur se ka ditë, hiq, kërkuj si më kallëzu, e ku majtë sekret. Se dhe për mediat ka qenë një befasi, realisht, kur kam shkrujt. Edhe për momen pas ka qenë befasi. Qysh u kam befasi për Kate Juve, edhe për nonë në gonë. Edhe kërkur se ka ditë. Edhe, se di, thjesht, këm dosht pak me u siguru që kom qenë më siguru kur dhe bëjnë një sen që është dedi kun e kryme, para se me folë, ashtu që, a, jem të e bëjtë sa, e tani mus me kry heq. E qaj e u konë, në më kisha qef me pos diçka që më ju kallëzu, para se me thonë që jem të bëjtë diçka ashtu. Po, para kësaj konga, e ke shkru dikuj tjetër tekste, ose a ke kryu muzikë për dikuj? Fillim ja kum nisë veç si producent, para dy vite ja kum nisë me mësu që shme bo muzikë, që shme i përdor programat e sërë, okay. Së kom pos ide, së kom pos lidhje, e di që i kom pos do ideja shumë të mira për kong, po. Amo, do më ka, më ka dosh që mi mësu programat edhe për me mësu qysh mi bo që ato ide. Do më kom dosh që ato i sërë që i kom pos kry, mi një dhe ju, adin, po, edhe që ajo kon ideja. Po më fillim më kom vishë si producent me kon, edhe qaq. Amo, nuk ku mujtë si producent kur qysh, do më i kum kontakt, jo, i kum kontaktu do artista, po nuk s'kum dit, vëqësi ma, njo. Se si shkru shë e Violetës. E tani. Po, në ko... Sta kish lansin. Po, ajo, jo. Amo muzikën që e bëjnë s'është bashkë popullore, ashtu. Po, jo, nuk më isha... Vëqë popullore. S'është e ngutë, s'është popullore. Që të sekret muj me thanë. Po, që të muj me thanë. Se ma ka ndalu mali edhe me pyte edhe me full edhe që a e shëmallë ti. Jo, me të vërtet janë regullat e festivalit që nuk gudzon me u shpalos shumë informacion për kongën me që do të publikohet për herë të parë dhe do të jesh live, do të këndosh live edhe me siguri është një emocion sepse malje tha është për herë të parë në tregun e muzikës, është për herë të parë me këngën e parë dhe është për herë të parë në skenë. Dhe me thonë, nuk është një emocion, Maj. A e sigur të Maj? Mos i ke rapish Maj, pa?